me ato që Trumpi tha, a i bë dhe vepra konkrete, duke vendosur tarifat, e dëmton ekonomikisht Rusin, edhe luftën e ftoftë, se ne duhet kthehemi edhe tek historia, në diplomaci dhe në politikë jashtme, e fitoi sepse e dobësoi Rusin ekonomikisht Amerika. Pra Rusia e di këtë gjë shumë mirë, se nëse do vazhdojnë të mos shkojnë përpara me sukses drejt paqes, do të ketë tarifa shumë të forta, si që deklaroi Trumpi, dhe këto tarifa e dëmtojnë edhe më shumë ekonominë ruse. Tarifat e morën vesh në këta kjo... mos harrojmë se... Mos shkon, mos i çon armë më tepër Ukrainës, se kush problemi tani, sa ai thot, ore, paska Putini paska me të futme për flasë shumë popullorçe, atë një sekondë Allah, se ndalu bek se ka hendek, atë unë kam ndërprer gjithë ndihmat masive që kishte miratuar presidenti më parshëm Biden, unë i rikthej fuqizimin të Ukrainës me armë edhe më forta dhe krijoj balancat në fushën e luftimit, dhe unë i them Rusisë, ore, si do me mirë apo... Mos harrojmë se kjo luftë deri tash Moskës dhe Rusisë i ka kushtu 450 bilion. Pra edhe në këto momente bilion dollar desha. Dhe në këtë kontekst, tarifat do të dobësojnë edhe më shumë ekonomikisht, dhe kjo është ajo që do të detyrojnë Moskën shumë shpejt dhe Putinin që të vazhdojnë një linjë me Trumpi. Përveç kësaj t'i kthejnë edhe këtyre teorive që ju keni qef, ndoshta është dhe loje Trumpit që ti fusin në bluff mediat liberale, se deri tash të gjithë Trumpi me Putinin, pralla e madhe, dhe tash ndoshta Trumpi ban si fort me pa ç'a thon liberal. Po liberal s'kan thonë asgjë të mirë për Trumpin, pavarësisht se tregoi fort. Kështu që ata janë të kujdesshëm propagandën e tyre.